Temperaturat e ftohta vinë së bashku me sezonin e ftojes dhe gripit. Prandaj, konsumi i sa më shumë ushqimeve me vitamin C është një hap shumë i rëndësishëm për të mbrojtur shëndetin tuaj. Pasi, si që dini, kjo vitamin ndihmon në forcimin e imunitetit. Në këtë video, do ju njohim me frutat më të shijshme të stinës së dimrit, të cilat do ju falin sasi të mëdha të vitaminës C. Portokallet dhe mandarinat përmbajnë shumë fibra dhe vitamin C të rëndësishme për rritjen e imunitetit. Dardhët, kur janë në stinën e tyre, janë një burim i shkëlqyer fibrash, madje më shumë se mollët, të cilat ju falin plot të mira për organizmin. Boronicat e kuqe mund të falin shumë përfitime shëndetësore duke përfshirë uljen e niveleve të larta të kolesterolit dhe reduktimin e rrezikut të sëmundjeve koronare, diabetit dhe inflamacionit. Shegët ofron një sasi të shëndetshme antioksidantësh që mund të mbrojnë trupin tuaj nga dëmtimi i radikaleve të lira që janë të lidhura me shenjat e plakjes dhe sëmundjeve. Ky frut është gjithashtu i pasur me fibra dhe kalium. Hurmat janë të mbushura me shumë vitamina dhe minerale që ofrojnë një mori përfitime shëndetësore. Në mënyrë të veçantë, hurmat kanë një nivel të lartë të antioksidantëve që mund të ndihmojnë në reduktimin e rrezikut të sëmundjeve kardiovaskulare. Faleminderit që na ndiqni, kujdesuni për veten.